Masa e siguri se vendosur 3 muaj më par nga qeveria Kosovës për maldrat serbe, ka ndikuar që të rritet importi në vendin ton nga Shqipëria dhe Macedonia Veriore. Produktet nga Serbia po zëvëndësohen po ashtu edhe me produkte nga Bashkimi Evropian. Megjithatë, ekspertë ekonomisë kërkojnë që masa ndaj produkteve të Serbisë të analizohet nga qeveria pasi që sipas tyre, kjo është në dëm të vendit. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, thot për Kosova Press se nga statistikat shihet se ka një ngritje të importeve të madrave, sidomos nga Shqipëria dhe Macedonia e Veriut. Sipas Rafunës, produktet që nuk janë importuar nga Serbia kanë filluar të zëvendësohen nga shtete tjera fqinje. Sa i përket sasis të importit të produkteve, ato produktet e cilat nuk janë importuar prej Serbisin, tani kanë fillu të importohen prej vendeve tjera, prej vendeve të rajonit, po edhe prej vendeve të bashkimit evropian. Që si shohëm statistikat, ne shohëm që kemi një ngritje të importeve, sidomos nga Shqipëria dhe nga Macedonia e Veriut, dhe këto janë indikacionet që produktet e ngjashme, faktikisht, po importohen, që nuk kanë mund të importohen nga Serbia, përshka këtë vendosjes së masës nga anë qeverisë së Republikës së Kosovës, tani kanë filluar ose janë zavendësu me produktet që importohen nga këto dy vende. Por më shumë kemi edhe rritje të importeve edhe nga vendet e bashkimit evropian, kështu që kanë filluar të zavendësohen me produkte të vendeve të bashkimit evropian. Çështja e çmimit, ne nuk kemi po ndonjë lëvizje që ka arsi rezultati kësaj masës, domethënë ngritjes çmimeve, ka arsi rezultati inflacionit të cilin ne kemi importu. Rënja e importit ka Serbia për produktet finale, se dihet për lëndën e parë gjysmë produkte dhe për produktet farmaceutike nuk është në fuqi, është janë lira mu importu në Republikën e Kosovës. Mirë po, rënja ka arsi rezultati masës që është vendosur nga qeveria e Republikës së Kosovës, masës cila quhet masë sigurisë. Po ashtu, Rafuna thot se kompanitë e huaja që operojnë në Serbi kanë shprehur shqetësimin për masën e sigurisë të vendosur nga Kosova. Dhe shumë kompani të huaja të cilat janë të vendosura në Serbi, gjatë vizitës në ambientet e Odës Ekonomike të Kosovës, ma kanë shprehur shqetësimin e tyre, për shkak se është fakt që ato produkte eksportohen nga Republika e Serbisë, mirë po është edhe fakt se ato produkte prodhohen prej kompanive të cilat janë sidomos të shteteve mike të Kosovës që kanë kontribu prej 99-s në zhvillimin dhe ndërtimin e shtetit të Kosovës. Janë parafërsisht 600 kompani gjermane që prodhojnë në Serbi, më pas kemi shumë kompani italiane, kemi shumë kompani amerikane, kemi shumë kompani turke të cilat janë të vendosura dhe prodhojnë në Serbi dhe produktet e tyre i eksportojnë në Kosovë dhe në vendet e tjera të Ballkanit dhe i shpërndojnë edhe nëpër Evropë. Kështu që shqetësimi i tyre dhe kërkesa e tyre ka qenë në rregull, apo e kuptojmë që është mallë që i është ndalë eksporti i Serbisë, mirë po janë produkte që i është ndalë një prodhuesi gjerman ose një prodhuesi amerikan ose një prodhuesi italian që ne kemi kontribuar me vite në Republikën e Kosovës për zhvillim. Për këtë arsye kërkesa jonë ka qenë edhe më herët, siç i kemi bërë publike edhe nëpërmjet mediumit juaj, që bizneset e Kosovës para vendosjes së çdo mase ta kenë një afat kohor ose ta kenë një periudhë që të njoftohen para prakisht për ndonjë masë që mirë dhe që futet fuqi, që mos të befasohen në minutën e fundit. Edhe njohësi për çështje ekonomike, Safet Gërxhaliu, thekson se kjo masë nuk është më e duhura për Kosovën. Sipas kryetarit të OEK-ut, masa e sigurisë më shumë e dëmton Kosovën. Dialogu duhet të jetë një mekanizëm kyç. Në Ballkanin Perëndimor, mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe donator, ka iniciativa të shumë të rajonale që duhet të këto probleme të adresohen dhe në këtë drejtim besoj që masat shumë tepër dëmtojnë Kosovën sesa që e mbrojnë apo e mbështetin. E them këtë bazuar në faktin që nëse bëhet një analizë më e thellë e strukturës së importeve nga Serbia, shumë tepër kemi lënë të parë edhe gjysmë produkte që finalizohen prodhimin made in Kosova, sesa që janë prodhime për finale. Në rend të dytë nga prodhimet finale, shumë tepër kemi prodhime të brendeve europiane që kanë investuar në Kosovë, sesa ato prodhime sërbe. Dhe në këtë drejtim besoj që Kosovës në këtë mungesë stabilitetit politik nuk i duhet edhe një luftë apo një betejë ekonomike me vendet dhe fuqitë evropiane që kanë investuar në Serbi. Dhe vetë fakti që sot në Serbi ki më tepër se 400 prodhues evropian apo botëror, vërtet është diçka që duhet. Ndërkaq sa
sa i përket kësaj qështje ka reaguar edhe Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë, e cila ka kërkuar urgentisht nga qeveria Republikës së Kosovës që të rishqyrtoj masat që kufizojnë importet nga Serbia, të cilat pengojnë interesat komerciale ndërkombëtare, përmes kufizimit të qarkullimit të mallrave nga markat e njohura botërore. Masa e sigurisë për ndalimin e mallrave serbe ishte marrë më 14 qershor nga qeveria e Kosovës, atë ditë kur ishin rrëmbyer tre zyrtarët policor të Kosovës nga forca serbe brenda territorit të Kosovës.